Kejvina i tha se mashtroi një popull të tërë, Luizi shprehet, nuk jam lulbasha. Mbrëmjedishme ka patur një debat mes teatri fonit dhe Luiz Ejllit, ku e pranishme ka qenë dhe Kejvina Kthjella. Kjo e fundit në një moment i kujtoi primin e shkuar duke thënë, çfarë thua sot nuk e thua nesër. Gjithashtu modele e tha këngëtarit, jo gjë, se si le të rethe është bërë e bezdishme edhe jashtë, por a i ka treguar nga biseda e tyre se a i nuk është kryetari, ish kryetari Partisë Demokratike Lul Basha, kështu që gjërat e tij nuk kanë pse të strmadhohen dhe të bëhen aq të mëdha saç nuk janë, ka treguar ai ndër të tjera në debatin që pati me Kejvina Kthjellën, ku kjo e fundit është detyruar ditën e djeshme të lërë shtëpinë e Big Brother VIP Albania, se Arbana Osmani dhe produksioni i Big Brother VIP Albania e penalizoi për shkak të dhunës fizike që përdori.